Apo rritet ekonomia shqiptare, apo vetëm Tirana? Shifra tregojnë se kryeqyteti po mban mbi supe gjysmën e gjithë rritjes kombëtare, ndërsa pjesa tjetër e vendit po ecën më ngadalë. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, rritja ekonomike në 2023 u regjistrua në 4 pikë përqindje, ndërsa Tirana kontriboi me 2 pikë përqindje. Por cila qarqe vin pasaj? Teksa Tirana mban rolin e saj dominues si qendra kryesore financiare, tregtare dhe administrative e vendit, pasaj renditen qarqet Fier dhe Durrës, që mbeten nyje të rëndësishme për industrinë dhe transportin, ndërsa Elbasani dhe Vlora tregojnë një aktivitet të konsiderueshëm ekonomik në zonat qendrore dhe bregdetare. Qarqet Shkodër dhe Korç mbajnë një peshë të moderuar, Berati, Lezhë, Dibra, Gjirokastra edhe Kuksi përbëjnë qarqet me kontributin më të ulët në prodhimin e brendshëm bruto. Kjo tablo tregon se ndeku ekonomik mes Tiranës dhe pjesës tjetër të vendit mund të thellohet edhe më shumë. Edhe sipas prodhimit të brendshëm për frym, diferencat rajonale janë të thella. Vlera ekonomike e prodhuar mesatarisht nga një person brenda periudhës një vjetore u vërejt me dojemos në rajonin qendror, përfshir gotu Tirana me 1,36 milion lek për frym, më pas vijon me Durrësin dhe Fierin mbi 1 milion lek për frym. Në fund të listës qëndrojnë Kuksi, Dibra dhe Berati, që ka një prodhim të brendshëm bruto për frym shumë më të ulët se pjesa tjetër e vendit. Një rezultat i tillë ku rritja e lartë ekonomike dhe prodhimi i brendshëm bruto për frym, i përqendruar kryesisht në Tiranë dhe në disa qarqe bregdetare, tregon një zhvillim të pabalancuar rajonal, duke bërë kështu që mundësitë ekonomike, investimet dhe punësimi të drejtohen në pak zona, ndërsa rajonet e tjera mbeten prapa. Kjo bën që të rritet ndeku social dhe ekonomik mes qarqeve, duke nxitur migrimin drejt qendrave urbane dhe duke e kthyer në një sfidë zhvillimin e qëndrueshëm gjithëvendor.